Mbrëm në ambientet e Kino Armatës u promovua për mbledhja me poezi e Vlora Adamit 40 e pak. Do të marrim shkas nga ky event kulturor për të shtruar për diskutim një mori temash, sidomos raportet kulturore Shqipëri-Kosovë, letërsisë që kultivohet këtu dhe temat e tjera të që ndërlidhen me këtë korpus tematik. Kam kënaqësinë që në studio kam të ftuar dy miq të mi, Zotin Primoz Llaku, shkrimtar, poet dhe përkthyes, dhe Zotin Agim Baçi, shkrimtar dhe kritik letrar. Mirëserdh në kuadër. Mirë se u gjetëm. Le të ta nisim bisedën prej librit të Vlora Ademit. Zoti Baçi ju thotë se ndër të tjera, po ju citoj, të ripërtrihet kënaqësia e leximit dhe të mbulohesh me shenjën e pranimit të fuqisë së fjalës për shkak të asaj që prodhon për lëkurën dhe sytë. Kjo ndjesi vjen nga poezitë e Vlora Ademit. Ndër të tjera ju tha që poezitë e saj ju ngjisin në farë mënyrë të futen në lëkurë si lexues. Çka mund të themi tjetër rreth librit të saj? Mandej do të hapim debatin kushtimisht për krejt temat që që i përmenda më sipër. E thash, pak të poezia edhe vargjet janë ato të cilët pasi mbyll librin ke qefti të i përsërisësh. Të shikosh se të kanë gjithë në lëkurë ose të shërojnë që të bëhen pjesë e lëkurës, sidomos e lëkurës mendimeve tua. Dhe poezia që kryon figuracion, që të shtyn, që të imaginosh, që të bënd të shikosh të sa gjëra me pikpyetjet e duhura, për mua arrin qëllimin, ajo që të zgjon, të në qëndes sa drita brenda nesh dhe fillon të shikojmë disa gjëra duke bërë pyetje. Letësia e mirë, sidomos poezia e mirë, është ajo që shkakton brenda nesh pyetje, pyetje të rëndësishme për veten. Unë mendoj që pyetjet pse a blen trosh, pse a blen vdesesh, çfarë është dashuria, çfarë është vdekja, çfarë është tjetri për ne, çfarë jemi ne për tjetrin, janë pyetje shumë të rëndësishme. Poezitë e mira në thelbi zgjojnë këtë punë. Zgjojnë edhe njeriu ka nevojë të përgjigjet këtyre pyetjeve. Dhe sa më shpejt filloj të jetoj me këto lloj pyetjesh, aq më mirë do ishte. Dhe kur poezitë të tilla si të Vlora Ademit janë të drejtë për drejtë. Pa anashkalime, pa mund të forta, pa u fshehur, pa t'i lehtësuar rrugët. Vlora nuk përpiqet të t'i lehtësoj rrugët në rrëfim, të të thotë që është e lehtë kjo që po themun. Por si për të thënë njëri u vërtet që ti mund të bësh letë vetë kur bë fillon të bësh pytje dhe kjo është ajo gjëja më e këndshme pas i mbyllë atë vëllimin 40 e pak, kupton që koha sa po ka fillu ta mendosh atë gjë dhe kjo është ajo poezia që i kryon kohën direkt pas të dzimit. Dhe, unë zakonisht kam një marrëdhënie me poetët që më pëlqejnë shumë, që e ndjej direkt, në momentin që mbasi mbaroj librin, ato fillojnë të më rishfaqen vargjet si në formë, edhe në formë imazhish, e kuptoj që poeti ja ka arritur qëllimin të më bëj për vete. Dhe Vlora më ka bërë për vete me këtë lloj leximi. Dhe pas i kam njohur poezin, kam dashur të njoh dhe Vlorën, ëh, për të parë personin që i mban te këto vargje, që i sidhet, kështu dhe besoj se është nga ato librat e mirë, është një nga ato provet e mira që do të lërë gjurmë. Zotë Shlaku, duke u nisë prej titullit librit, rrafshin semantik, nuk kupton një farë lloj pjekurimi poetik. A duhet për një mend njeriu të piqet, shkrimtari të piqet, si që thot nëse s'ka boj Umberto Eco, duhet romanin të shkruash në një mosh të pjekur. A vlen kjo dhe për poezia, po ligjet e poezisë janë ligje në vete. Të shti, me thanë dareten, këto janë qeshtje që sa do që i të mundo është t'i gjesh një, t'i bash një përgjithsim, ka kaq shumë përjashtime për ty në sa rezikon njeri u me dhanë, me ban statistika dhe me kryu pasqyra për cila do të ishte mosha optimale e shkrimit poezisë. Na dim që shumë poet mirë kanë vdekë pa i mosh 30 vjetë, edhe kanë met të mdhej, e kemi në shpi, mi qenin. Rëmboja,
po ashtu në rinin e njombile, në rinin e par, e hershme bani ata që nuk i përsejti ma. Po, unë mendoj që poezia është ose produkt i shkëndlave e atyne eksplozioneve të mërëndshme që janë të pa kontrolushme dhe që i nodhin individit pa i male, dhe kemi poezin juvenile të moshës rinore. Poezia o është produkt i lezimeve të thella, gjata dhe ekstensive, ose është edhe produkt i përsiatjeve të thella mi jetën e vetë dhe mi botën rreth e qarkë. Unë mendoj se ky rasti i fundit përkon me rastin e 40 e pak të Vlora Ademit dhe se noshta në munges të leximeve ekstensive dhe shterruse, kjo autore ka pas si trull krijimtar pikrisht introspeksionin e saj, mrena shikimin e saj, mi eksperiencat, përvojat, jetën e saj, ringjalljen e kujtimeve, pra një lloj totalizimi të sistemit të saj të mbamendjes edhe të veshgimit aktual direkt e drejt për drejt, si thotë edhe agimi të botës. Edhe atë pyetjen fundamentale për ngavim poetët duket na sugjeron vetë pyetja, një lloj një mori përgjigjesh. Po. Poetët janë qenje shumë të vogla në fillim dhe u përngjasin mikrobeve, sepse ato depërtojnë nëpërpore. Pra na vinë prej anej nga se presim. Vetëm kur shfaqen. Adin i përngjasin smundjes që kur ka ba punën e vetë mrena organizmit, ne na plasin ethet, na plasin buzët, semi zotë më uqu, kemi ethet, një në tjede. Pak a shumë kjo nëllë. Pra ne nuk e dim se ka na vinë poetet. Po t'ishin anëmiq poetet, poetet do t'ishin pushtusit më të pa priton edhe më të pa kundërshtushëm në botë, sepse ata na vinë gjithmonë me surprizë. Ata na vinë me surprizë, po dia, njohja, mita dhe eksperienca e botës, historia e letërsisë botës edhe e letërsisë shqiptare si pjesë e letërsisë botës, thotë që shkrimtarët vinë gjithmonë për errësinë, vinë prej zonës gri, vinë prej zonës së panjoftun, vinë prej anej ku nuk e dim se ekziston, jo poeti që po vjenë, po asajo zonë. Pra, ata edhe moralisht mund të na vinë prej një zonët për buzën. A kuptan? Dhe unë më ramë për shemull gjeta rastin me thanë që Gjesh Fishta, një statuar ka që madhe e botës shqiptare, sepse aji nuk ka vetëm poet, aji ishte si që totë Konica një njeri me influencë shumë të madhe, dhe influencat nuk janë produkt i lafazaneris, po janë i peshës madhe të personit që po flasim, edhe i kuar prej baltave të bëzeqes, një qërash ka qenë në fminin e ti që i vrapon të kam zdatë në orta në për loqë atje, edhe mësanej bota shqiptare e thiri me përfacu në konferenca paqet e nësa kështu, do më thanë, evente transishme që kishin punë me komin. Pra, aji në kuarët, prej zadrimet, po zadrima ishte mitër poetës edhe personalitetës, e gjitha fushave. Pra, nuk ka vend
kur ashtë fjala për me ardhë, njerëzit e rëndësishëm që i lanë gjurmë dhe e gërvishin gjamin, nuk ka vend për përbukësi. Vërtet. Ndoshta nuk ju ka ranë atë shpesh sa primës, me qenë këtu në Kosovë, po si shini ndërshkëmbimet kulturore Kosovë-Shqipëri? Në fakt, duhet ishe bërë gjithë shka që kufiri parë që duhet kishe rënë, duhet ishe aji kulturës. Nëse duhem të lutojmë bashkë, duhet që të mos kemi kufi kulturore, duhet të mendojmë bashkë. Normalisht pa harruar egot dhe e gjithë se cilit që do të jetë më i miri, nuk do të thotë që po të heqësh kufi, do të thotë ti barazosh shkrimtarët, por të kesh një ndërmjetësi kulturore të tillë që mos ndjesh asnjë lloj kufiri. Ndoshta kemi vepruar me ngadalësi, me hapa ngadalt, duhet kishte qenë gjëja e parë. Ndoshta kushtet kanë bërë që të jetë ekonomia, bindë, po dhe ato nuk kanë rënë. Ministeritë e Kulturës duhet kishin bërë platforma që konkurset, veprimtaritë kulturore, teatrot, librat shkollor, apetarja që është bërë, po që është bërë me vonesë, duhet ishin bërë shumë kohë më para që në fëmijërit, fëmit, në dy Shqipërit tonë, të mendojnë një loj, të mendojnë me të njëtë gjuhë, jo një loj, po të mendojnë me libra dhe me gjuhë të njëjtë, dhe pastaj nga këtu të dilë të një doj konkurimi shumë i mirë, të shmangnim dhe atë bëshlëk të malë që ishe deri në vitin 90 një mos njohje, duam s'duam ne, tokur dy kultura duhet balafaqoheshin për të parë qëfar kishin për bashkët dhe qëfar vlente për të mbajtë dhe qëfar duhet ta kishin lënë më pas. Me gjitha të, nuk duhet e shikojmë ka qerët, rëndom të anin flitet për letërsi Shqipe, kudo që bëhet ajo, nuk kanë i dalim nëse bëhet në Prishtinë, nëse bëhet në Ulqinë, nëse bëhet në Prizren, nëse bëhet në Shkup, nëse bëhet në Tiranë, Vlorë. Për mua kjo është një gjë e mirë, po duhet kishim bërë dhe më shumë aktivitete të tila, që të ta shikojmë që kulturalisht jemi bashkë, pastaj pjesët e tjera mund të diskutohen, kurse kultura jo, kultura duhet jetë e përbashkët, e jona, e gjithve. Ndoshta hendeku kulturor është më i vogël sesa hendeku politik që në ndonë, po sidoqoftë fjala vjen mbrëmë profesor Primo e ngriti shqetësimin e mungesës në një kritike, si me thanë që i përcjell zhvillimet kulturore, i përcjell bën evidencën e librave që botohen, fjala vjen në Kosovë dhe në Shqipëri, edhe në gjitha hapsirat shqiptare. Sa na pengon, si më thonë, ta njohim njëri tjetrin këtë dimension i raporteve? Shiko, normalisht që duhet kishin një lloj përkujdesje, për këtë unë do fajsoja katedrat. Nuk ka nevojë të ketë kritikë zyrtare, se ne vimë nga kultura që kritika dikur ishte zyrtare, por kjo ishte për kontroll ideologjik. Unë mendoj që kritika duhet të jetë sot në përshtatje me ato që ka të bëjë vetëm me letërsinë si të tillë, dhe jo me raporte politike. Katedrat, institutet që merren me këtë, akademitë e shkencave, duhet të kishin fokusuar më shumë vëmendje ndaj letërsisë sotme. Dhe duke qenë një popull me një gjuhë të vogël, jo të shumë të përhapur, do të kishin bërë gjithçka që letërsia e mirë të përkthej. Ne kemi këtu, domethënë që kemi një fakt, për shembull, Ismail Kadare mos ishte përkthyer shpejt në frëngjisht, nuk do kishte këtë njohje që ka sot. Shumë autor tjerë, në qëse duke ishin betur vetë në gjuhën Shqipe, nuk duke ishin të fatë që kanë sot. Dhe në qëse ka një pashaport shumë mirë që duhet në përfajsoj, është pashaporta kulturore. Edhe kështu që katedra tona duke ishin bërë gjithë shka, në më tënë që të jenë pjesë i studimeve. Pastaj, kritika është një gjë që nuk e bënë do të shkolla, duhet jetë një dojë ledzuzi shumë e mirë. Ne duhet forcojmë komunitetin e ledzuzve, sepse pastaj vetëm nga komuniteti ledzuzve të mirë mund vi një kritike mirë. Nuk mund t'jesh kritik i mirë pa qenë lexues i mirë. Por ne jemi tek koha që një lexues sot është gati një lloj heroi i vogël, sepse nuk po gjejmë dot rrugtimin që lexuesi të jetë i zakonshëm siç ka qenë dikur. Dhe këtu duhet bërë një betejë shumë e madhe nga të gjithë aktorët që kanë dorë
që të qënë librin të lexuesi. Ashtë ky fati i gjuhëve të vogla, nëse nuk përkthehet një autor, mundet me qenë më mbet i vogël, kushtimisht? Fati i gjuhëve të vogla është fati njoftën dhe i ditun. Megjithatë, në botë, këto dy shekujt e funit, dy shekuj e gjys, ka në Europë, po flasë që është sistemi unë ma i afert edhe ma i madhë edhe ma evident tus i referencave, ka pas interes madhë edhe për gjuhët e vogla. Bile, jo vetëm për ti pa ata në produktivitetin e tyre në letërsinë, po edhe për t'i zbulu ata sikur të ishin, po themi ne, objekte arkeologjike, për t'i hek dheun e harresës mita dhe për t'i nxerë si objekte, si artefakte, dhe flasë kjo kanodhë rëndom me gjuhën Shqipe, shkolla Gjermano-Austriake është përgjesja mirëdashse për zbulimin tonë. Pashti ne ndodhemi në fundin e një betaje kur Shqipja në përpjekjen e saj, në rrëfatjen e saj, në guximin e saj për të përballë me gjuhët e mëdha, me letërsi që fillon për mesjetë e këtej, është pikrisht puna që bajnë për kthysit, adin, të cilët nështë a janë borimi maj madh i pasionimit gjuhës, ate që nuk e bajnë katedrat dhe nuk e bajnë akademit, po e bajnë për kthysit, sepse ata nuk kanë kaja majnë. Gjuhë Shqipe po përbalohet me motrat e veta, mund themi, ose me kushrinat e veta, se motrat nuk ka, po përbalohet në përmjet sfides së përkthimit, dhe kjo ka sjell që kufit e tashtu shqyëtunit standart janë shpërthy, janë plasarit, dhe si përfaqja ideale e standartit që ishte Elmut, tashti është ba me gunga, pra ka presion për mërënd, si ajo veza e Salvatore Dalis, që ka mërënd një njëri, i cili mundohet ta shpërthej lëvozhgën e saj me bryla edhe me dur. Gjuha Shqipe është gjuha vogël, por gjuha e cila mund të bëhet e madhe në një kuptim, në kuptimin e ekuivalencës saj, e afsi saj për të nadhon kryveprat më të mëdha të letërsisë botënore dhe ka pas prej atyne trimave në botën shqiptare që kanë guxu me përkthye dhe Uliksin, adin, i cili ka metet një provë infernale e sketere e përkthimit. Unë mendoj se historia e Ismail Kadares nuk është shumë një histori suksesi, sa është histori e një suksesi të një autori kur ka mrapa shtetin e vetë. Mënoj. Dhe kjo histori mund të përsëritet, bile mund të krijohej shumë mirë një tradit, adin, ku shteti për promon e kombit vetë edhe të kulturës vetë, i mështet fuqimisht shkrimtartë, gjithmonë mas një përzgjedhje dhe mas një menimi, po themi, kritik të sakt edhe certifikus, që ti ndodhë kjo edhe emnave tjerë dhe firmave tjera. Kjo nuk ka ndodhë, shteti shqiptarë dhe shteti Kosovës mas liris janë lëshu torlash, themin në Shkodranë. Do më thanë, i ka nëra brana vekt. Adin? E në qovë se liria është me nëra brana vekt,
Nuk e di çfarë liri e thash. Nuk e mallkoj lirin, por unë e shoh që tek ne ka pak nim nga ne. Unë jam plotësisht dakord me Agim Bashin që i thot ç'a presin ata për Ministrisë Kulturës. Janë katedrat, kanë autonomi akademike. Akademit janë vet autonomia akademike, a kupton? Dhe e vetmja lvizje sporadike dhe e vetmja lvizje, po themi ne, e pa komandume, është lvizja e individve. Ja, si kemi ardhë, unë edhe Agim Bashi, për me përshnet ardhjen e një poeteshe të re. Adi? Dhe ne nuk përfasojmë askend. Dhe ajo vajza atje nuk ka pse na e din për nerë ne, ose të gëzohet se kemi ardhë ne, se ne në fund fundit nuk përfasojmë asgjë që janë ndryshon statusin asaj. Pra ajo metet në statusin, edhe mas entuziasmit dhe mahnitjes ton, metet një amatore, që është bashku një lvizje tjetër amatore që ka fillu vetëm pak ma përpara se ajo, dhe kështu që ne jemi në kushtet e një lundrimi pa busull. Doja të hapja bisedën me një temë që ndërlidhet edhe me përmbledhen me poezi të Vlora Ademit, po ndërkohë qëndron ky shqetësimi që në politikat kulturore edhe në Kosovë edhe në Shqipëri autori mendohet i fundit. Autori është në fundin e zinxhirit kushtimisht të librit. Çka do të bëhet në këtë drejtim është temë më vete. Po, doja të thoja, në Kosovë ka pasur një farë lloj hezitimi kushtimisht për t'i trajtuar disa tema të ndihshme të luftës. A ka ndodhë i njëti fenomen, apo kam përshtypjen në Shqipëni me njerë mas ramis komunizmit, autorët kanë fillu dhe kanë shpërthy me tema rrëth diktaturës? Në... Unë mendoj që janë të vërteta që kanë nevoj të shkruen dhe si pas me vetëm letërsia është dëshmitarja më e mirë e njerëzit, e njerëzores. Dhe këto do të mbeten, këto histori, qoftë diktaturës, qoftë të luftës në Kosovë, do mbeten vetëm letërsia dhe kinematografia do t'i pasqyrojë ato. Po sidomos letërsia. Nuk ka dëshmitare më të mirë se letërsia për ato që ka ndodhur. Nuk është asnjëherë shumë nëse letërsia shkon si dëshmia e asaj që duhet ta dinë brezat. Sepse dëshmitë historike mund mos mbeten, mund mos lexohen. Po letërsia do të vijojë të lexohet dhe do të mbetet si aty dhe do jetë një lloj trashëgimie shumë e rëndësishme. Për atë që ka ndodhur në Shqipëri dhe për atë që ka ndodhur në Kosovë, për atë që ka ndodhur në Shqipëri në kohën e diktaturës, për atë që ka ndodhur në Kosovë gjatë kohës së sundimit të Jugosllavisë dhe sidomos në atë luftë makabre që për cilën unë si Agim gjithmonë kam qenë këto vite që Kosova ishte edhe më agresive, institucionet e Kosovës ishin më agresive për të hapur në çdo krye qytet të rëndësishëm të botës muze me krimet serbe këtu, që Serbia kur mos guxonte të mendonte si e barabart me Kosovën, pa i kërku falje, pa i këthyra të që i takon, pa i treguar varet e të vrarve, pa i treguar ato zhdukje masive, sepse sot, fatkesisht, nga kjo lloj neglijence, ulet Vučić në Trujez, a thua se kanë qenë në një luftë barabart Kosova dhe Serbia, nuk o që nuk kemi pare në detë, në më thënë, guximin e tyre që të kërkojnë ndjesë ti populli me ato krime makabre që tashmë i dinë të gjithë. Kjo ka ndodhur në Shqipëri, ku për një fajt mirë të pjesë shoqërisë tonë nuk i bëm dot dhe nuk kemi dot as të penduar as falës, sepse që dikush të falë, duhet që dikush të pendohet. Patkesisht në Shqipëri nuk u penduan. E njëta gjë po ndodh këtu. Dhe ndoshta vetëm letërsia mund të jetë ai amanet i madh që të paktën brezat ua kemi borxh që t'u tregojmë ata që kanë ndodhur. Nuk është shumë dhe kam parë ndonjëherë edhe në Shqipëri dhe në Kosovë sikur po ekzagjerohet me këtë letësie. Por mua sa herë letësia thotë ato të vërtetë të rëndësishme të shoqërisë, nuk e ekzagjeron.
nuk mund quhet exagerim se janë bërë disa vepra. Këtu pastaj mund diskutojmë cilat do të qëndrojnë. Normalisht janë ato që do ta ngrenë në raportin edhe estetik të gjërave. Sepse letërsia nuk është vetëm një gjë e mirë. Nuk është as vetëm një gjë e shkruar mirë. Është një gjë e mirë e shkruar mirë. Vetëm kështu mund të udhtojë gjatë dhe mund të jetë një lloj objekti shumë i rëndësishëm i atyre që duan ta ndjekin dhe të njohin jetën përmes letërsisë. Kështu që mendoj që ato që shkruajnë ndën Kosovë për luftën dhe ato që duan ato që shkruajnë ndën Shqipëri për atë lloj plagë, domethënë datë dehumanizmit të madh shoqërisë, i bëjnë nder letërsisë dhe vendit. Domethënë edhe Kosovës dhe Shqipërisë i bëjnë nder. Zoti Vrimo, çfarë pikë pamje ki në lidhje me këtë temë? E kam fjallën, ju keni shkruar edhe poezi edhe tërgime për kohën e komunizmit. Më duket që në Shqipëni kam fillu më njëherë mas rame së sistemit, botimet, dëmanë, trajtimi i këtyre temave. Në Kosovë ka pasur një farë lloj hezitimi, nuk e di pse. Unë, kur ardhi vitin 90, unë e kisha karikatorin e armës time, kisha të mushun plot me shkrime e të majtona klandestine, për me prit 1990, e cila për mu ishte një prak kohet is ardhmes, pa shifra, me 4 x-a, nuk e dija kur vjen, por që fakti që unë i majta shkrimet e mija, fshehta dhe i nxora në fushat e 91-shit, tregon se historia më ka dhënë drejt. Pavarësisht se përpjekja ime për të i rujtë ata dhe për të i majtë ata, unë s'kam humë asi gjo, asi sënd, asi germë. Ishte goxha e krisun dhe mund të rrezikonte jo vetëm mu, por edhe familjen time. Këtu nuk ka asnjë gjaje heroike, absolutisht. Letërsia është tjetër gjë, nuk është heroizmi autorit. Letërsia ka imanencën e vet, ajo flet në momentin që është botu, nuk është e jotja më, ajo është një autor tjetër, është një individ tjetër, është një vetdije tjetër. Dhe ne na ndodh shpesh që i themi, unë e kam shkruar këtë, se ti je vetë shkrimtar. Unë e kam shkruar. Pra, në çfarë gjendje të kam qenë që e kam shkruar? Ka pas një, dy fenomene negative kemi pas në Shqipëni, për në Kosovë e shofë se ka qenë puna e qikë ma mirë, sepse disniveli me dis letërsisë para luftës dhe mas luftës ka qenë me prag më të ultë, përshkak se ju nuk e keni pas detyrimin e realizmit socialist. Tek ne, nërshimi i epokave, do më thanë politikisht, ka pas dy fenomene negative për mendimin tim, pra dy fenomene që nuk më ngrohin, paska se janë produkt lirijet. E para ka qenë se njerëzit të mlefosun, njerëzit të karikum, thellë, për një shtypje të rebrezore, po them, filluan më shkru një letërsi të antirealizmit socialist. A kupton? Një letërsi që i knaqej me evidentime etike, morale. Mirë po, ne që i merremi me këta punë prej kosh, dhe që kemi pasë mësusat mirë, si puna Platonit e Aristotelit e këtyne që së përsëriten ma, e dim se arti nuk ka punë me etiken. S'ka punë fare me etiken. Pra, etika dhe estetika janë dy disiplinat nërme. Ajo që i tha me drejt Agimi,
ne duhet shkruajmë mirë edhe bukur. Pra, duhet të ndërtojmë bukurën në një trull etik, ose edhe kundërta. Duhet ndërtojmë etiken me një trull estetik. Kjo nuk ka ndodhur në pjesën më të madhe të shkrimeve reaktive të asaj periudhe, sepse njerëzit doshin me marr hak nëpërmjet letërsisë. Dhe letërsia është vetëm një gulshim, një dihatje nëse përdoret për këto qëllime. Letërsia nëpërmjet fuqisë së saj që boron prej estetizmit, është në gjendje me bonifiku njeriun, me enriqu njeriun, dhe me nimu njeriun e dalun për diktaturët me këthy në mënyrë dinjitoze faqen. Jo më thonë, ta këthejmë se s'mon ta shof. Ta këthejmë dhe ta projektojmë atje. Pra, si liber të kaluem një faqe e tjetër, po atje ta mëjmë atje, sepse kujtesa është pjesa më esenciale e humanitetit. Kultura është kujtesë dhe kujtesa është kulturë. Dhe jo më kotë natyra kafshët i ka ba me kujtesë shkurt. Edhe kur jo u ka dhënë një i kokër meli kujtesë, prapë nuk është ajo që ka njeriu. E dyta e keqe tjetër ishte se një pjesë e madhe e artistave shqiptarë të dalun nga presioni, nga represioni, nga shtypja, nga angthi, nga frustracioni i fushatave të një pasnjëshme kundër estetikës evropiane, kundër estetikës botnore, kundër artit botnore tjetër, fillon me zëvendësu, pra mungesën dhe kohën e tynë të humun, si mas dhe prustit, fillon ta në përmjet të rinjalljes së avangardave që kishin 50 vjetë që e kishin dhanë frutin e tynë. Kupton? E shofim tendenca surrealiste, e shofim tendenca, po themin e hermetike, në disa poetë e njën tjetën, pra në nuk arritëm me njëherë të vihemi për hapë me letërsin e madhe botnore, e cila tashmo nuk ishte një prerogativ e Evropës, po ishte edhe Amerikës Latine, ishte edhe Afganistanit, ishte edhe Turqis, pra letërsia ishte bërë një kolerë e përboqme, në kuptimin e mirë të fjallës. Në fshatin global. Pa, në fshatin global. Dhe kjo pra në inkasoj, sepse e baj këtë përsiatje unë, kam parasyrë se mbi gjeni e kolliqe e kuteli ma pak, për mu. Po, këta tjertë, këta dytë partë janë ma avantgardista, arriten në një kohë rekordë, të njësë nga koha përmëvarsis edhe e fundit rilindje, si filloj me dhanë një produkt estetikisht matë kurum, u vunë për hapë me letërsin matë mjerë evropianë. Kolliqi adoptoj me shumë sukses psikanalizën, një kohë që psikanaliza ishte, si të themi, trendi ma i fort, ma i nxeht i letërsis evropianë, a kuptën në kohën e kolliqit. Nuk e di në këtë moment, pra ne edhe unë e thras kritiken, e thras e di se zanë jemë është një vox clamantis in deserto, sepse ne na duhen kritik dhe njerëz me shpirt kritik. Agim Baqe është njeri me shpirt kritik shumë të fort dhe me guxim qytetar të lavdrushëm. Por, a mund tjetoj Agim Bashi me kritikën, nuk mund të ejle, sepse kritika duhet jetë institucion. Kë njeri duhet marë një rogë gjigande, adin, gjigande,
sepse i duhet me lexu një prodhim gigant letrar. Ky duhet me lexu çdo libër që del në Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë, Malzie ku del. A kupton? A mundet Agim Baçi nuk mundet. Sepse nuk i del kohë. Dhe këti duhet me majtë familjen, me majtë vetën, me baj jetë dinjitetshme, a kupton? Është çështje praktike. Po, a kupton? Pra, kur them let vi kritika, nuk them let vi shpirti kritik. A din? Unë e kam mirë parasysh Faik Konicën, që ishte maj tharti edhe maj fermentumi kritik shqiptar, a din? Po ai ishte dekan i trupit diplomatik në Washington. Ai merte një rog gigante dhe shkruat ato mendimet e veta për Shqipërinë, për Shqipërinë. Ai na njifte mirë, po edhe na kishte frikë. Sepse na nejti larg. Po të vinte këtu, ndoshta do të ishte më pak kritik. Duaj me bashkënda fatkesin me njerëzit e masanej lufta kundru dhe darsma në shok është e kollajshme. Këta që jetojnë këtu e shofin sherrin fjalës që thonë, i shofin sherrin, këta janë kritik. A din? Por, Agim Baçi me provat që i ka dhënë njëshmënisë letrare dhe estetike shqiptare, duhet jetonte me një rrok si kritik. Dhanën për shtetit, o për nuk e di se kuj, po me një rrok si kritik dhe të mos vraponte mas punës sekundare, po as fisnike, po sekundare, dhe të ishte, po themi ne, një bërtham e kësaj, e këti institucionit madhë shpirtnori, e që nga mungon, këtën para cilit duhet të rri gjithkush gadito edhe të lëvizi nga vendi. Shiko, do të mbyll me një gjë që mund t'i vdje dhe Maestro Primos që pavarësisht se shkuan, jep mësim në Universitet të Arteve, po Marin Sorescu, një poet shumë i mirë, Rumun, ka një poezi që shpjegon këtë gjendje tonë, thotë që bleva një pulë frigoriferi, pula bëri një vezë, vezë ishte shumë e madhe, erdhën televizione, gazetarë, filluan intervistat, shpjegum vezën, shpjegum pulën, shkon shumë gjëra, u bëra i njohur. I mirë unë thotë, gjithë herën u mora me art, u bëra i famshëm si shpendritës. Kështu që mund të merremi me art, po ndoshta koha është e vezës edhe e pulës ngrirë dhe kështu që duhet me ngren edhe vezën dhe pulën edhe pastaj me këtë kohë jemi unë sinqerisht në mënyrë cinike ai Marin Sorescu e ka dhënë këtë gjë. Unë sinqerisht nëse ky tingëllon si kompliment na i dhet, kërkoj të falun. Kjo është një gjykim, një binje e imja e një njeriu që po e kërkon si busull, si kapiteni anjes busullën për me dit ka me ecë. Ne, bota shqiptare, këtej dhe anej drinit, po punon me një entuziazm amatoresk. A kupton? Si fillestar, si pioner, si njerë që jemi njës të ashtia dhe hajtë morë që dikun do dalim, dikun do shkojmë. A kupton? Dhe ai që do të na e tregonte ne ai sateliti, ai GPS-i, do të ishte një kritik konstruktive, a kupton, që lexon gjithçka dhe që mat tendenca tregon drejtimet, a kupton, diku i bjen dikën e ngren, mane e ul kët, e çon prap kët sepse edhe vetë sinusoida e krijimtarisë autorëve nuk është një vijë drejt, a kupton? Ata janë njerëz gjallë dhe për sa kohë në monitorin e zemrave tona rrahja e zemrës është një sinusoid, ne jemi gjallë.
kur ajo të bëhet vije drejt, kemi marrua dhe fillojmë mendojmë për ditën tjetër. Kam lexuar herët Belinskin. Belinski një kritik famshëm, shumë ato me shumë dikim. Po. Edhe lexoja dhe hapitesha në fillim fare që i drejtoi Gogolit, një shkrimtar që unë e dua shumë. Edhe kur ai bëri shënime të një çmenduri, po pasi i kishte shkruar një vepër carit, që një kritik nuk e paranoi dot që një shkrimtar si Gogoli t'i kushtonte carit edhe që ishte në të kundërt të gjithë veprave të tij, një vepër duke e lajkatuar. Dhe kritika e tij është e ashpër, ekstreme, por duke mos omohuar dashurinë që kishte për të autor. Dhe i thoshte, si mundesh ti, Gogol, që ke shkruar Mantelin, që ke shkruar Nevsi Prospekt, që ke shkruar Portretin, që ke shkruar Hundën, ti bësh një vepër carit, ti bësh kështu, kush ai shkrimtari që unë njifja. Dhe këtë kam lexuar herët, në fakt edhe mora një leksion për ti për të kuptuar që dashuria brenda teje për një autor nuk do të mund të të vërtetën për të thënë, edhe kur ajo është e hidhur. Edhe kur duhet i thuash publikisht këto gjëra. Në fillim fare me thënë drejtën më ka bërë përshtypje që pamundësia e njerëzve për të kuptuar kritikën. Më vonë kuptova që kjo është një betejë që duhet besosh te vetja. Edhe më pëlqen, duhet ta kthej në këtë rast, për shembull, më pëlqen kur i njoh njerëzit përmes artit. Rasti i Florës, unë thash, edhe bëram që është tipike që më ka njoh poezia. Më pëlqen shumë edhe kur marr poet pa njohur, shkrimtar pa njohur, dua t'i lexoj, dua t'i njoh vet, dua të bindem vet, edhe të ti prezantoj edhe këtë detyrë në fundit të kritikës. Nuk e kam detyrë në fakt, më thënë drejtë, e kam pasion, sepse më thënë, merremi i punë këtë tjetër, jemi në jetën e përditshme jam koleg me ty gazetar, faktën në 30 vitet e fundit. Dhe por dashuria për letërsinë ka bërë dhe më vonë kam dërt si përgjegjësi që të paktën mendimet e mia të gjej, kam pas dhe fatin që t'i botoj në gazetat më të mëdha gjërat që kam dashur t'i them për librat, sepse mund t'i bësh dhe duhet t'i thuash atij ku lexohet edhe. Kam dashur t'i them këtë gjë, por do doja të ishte një grup i madh, atë që thot maestro që jo një, jo do të jenë disa, sepse edhe përballje mendimeve, shkollave, për një autor nuk mund të shkruaj vetëm një, duhet të shkruajnë 10, 15, nëse ne duam ta debatojmë. Dhe ne kemi shumë të nevojshme sepse njerëzit që shikojnë një ndeshje futbolli dhe të nesër lexojnë gazetën e sportit për të parë se si e kanë komentuar. Jo më një libër që ka kaq shumë leximë, ka kaq shumë këndvështrime dhe që i bën derë edhe atyre që duan ta lexojnë, edhe vetë autorit për ta kthjelluar, sepse të tillë janë kritikët. Mund të sakrifikojnë ndoshta në artin e vet për lehtësinë, por në fund fare ja vlen. Nëse janë bërë shkak që një autor të përmirësoj lehtësinë e tij apo që autor tjerë të inkurajohen për të shtyrë të botojnë, është shumë e nevojshme. Domethënë ne bëhen shkak ndonjëherë që dikush të rritet. Në fund fare jo vetëm artistët, por sidomos artistët, brenda tyre janë fëmijë të vegjël që gjithmonë kanë nevojë ti inkurajosh, ti flasësh, ti përmendësh, tu thuash. Dhe fëmijëria më shumë se kushdo, domethënë në mënyrë më poetike qëndron tek shkrimtarët, tek poetët. Kështu që mendoj që kritika është e domosdoshme. Po duhet vi si një pasojë një debati shumë të rëndësishëm mbi shinat që e mbajnë letërsinë në favor të njeriu dhe të njerëzores. Ta lidhin me këtë gjë, sepse ky ndoshta është ai strumbullari i vetëm që nuk e traton dot letërsinë dhe nuk e traton dot në raport as me kohën, as me vendin, as me gjuhën. Ma e bënd përbashkë këtë gjë. Kam frikë që një mori temash do të nëmbesin pezull, po shpesoj ti trajtojmë qoftë dhe veç e veç, e qoftë bashkarisht në emisionet e tjera të radhës. Unë të falenderoj shumë që na e dhe këtë mundësi bashkë me pajesën të ishim këtu në... Për mu ishte e knatësi, vërtit. Falenderoj shumë. Falenderoj të prej një.